Kjo është hyrja e parkut kombëtar të Butrintit, pasuri e mbrojtur UNESCO, zonë e mbrojtur, një nga perlat e Shqipërisë të cilët duhet ta vizitojnë turistët nga e gjithë bota. Shikojeni pamjen se çfarë bëhet me mbetjet, si është hyrja e këtij parku. Këtu, në të njëjtin vend, është edhe stacion autobusi ku zbresin turistët dhe ku mirëpriten nga Saranda turistike, nga Ksamili turistik dhe nga Butrinti turistik. Vetëm vjet janë deklaruar dhe 300.000 vizitorë që kanë ardhur në parkun kombëtar të Butrintit, duke llogaritur dhe rreth 3 milion euro që i shkojnë pikërisht ADF-s, Fondacionit për Menaxhimin të Butrintit, pa llogaritur paratë e tjera të shumta që kanë qenë në arkat e Butrintit. Por nuk del dot asnjë para për të pastruar hyrjen e parkut kombëtar të Butrintit, asnjë para për të pasur dinjitet tek turistët, asnjë para për treguar një fytyrë ndryshe dhe një mirëseardhje për çdo. Kjo është fytyra që nuk meriton turizmi në Shqipëri.